Univerzofilia është shpëtim i shpirtit të njeriut. Por nuk dua të flas keq absolutisht për të kaluarën, për tashmën dhe për të ardhmen e askujt, përfshirë edhe veten tënde. Vetëm se po konsideroj që është mirë me pijun do ujë se po edhe un konsideroj. Po. Faleminderit. Dëvost mirë. Faleminderit shumë. Bismillah. Kjo është një sejgjate që ma kujton për momentin grun të emi cila më tha se s'pe mërë tha një sejgjate matë retha se kjo pa lidhe aty me qitë mas me qitë më pak të vjetër pe qenë se unë e prapës gjitha këto sepse ju mësu me këto dhe duna me vazhdu me këto. Qatë do me bo tash? Po, tash ti nuk këmë u falë. Dakor, sepse mërë ko vetëm se duna mu shprej me Zotin dhe një lutje sekrete që unë duat ja bëjë Zotit, më ndihë du të bëjë zgjetin, përfundimtare për janës te. Okej, po shpresoj që brenda një minutë je përfundon. Inshallah. Bismillah. Bismillah. Allah, Rahmani, qëtë më shërshmi, Rahim e shërploti, El Melik, Sundusi, El Kudusi, Pasrëti, Shenti, i shëndrishmi, Selem pa që dhënsi, El Mumin, Sigurusi, Mbajtës i premtimit, El Muhejmin, Bizotruusin, Bikqyrsi, El Aziz, Fuqiploti, Madhështori, El Gjebari, Gjithfuqishmi, El Mutekebiri, Madhërishmi, El Khala, Kryusi, El Berik, Filusi, El Musawir, Forma Dhënsi, El Gafer, Gjithfalisi, El Kahër, Mposhtësi, El Waheb, Dhurusi, Rëzak, Furnizusi, El Fetehës, Gjithi Dhënsi, El Alimi, Gjithditur, El Kabit, Shtrëngusi, El Besak, Dhënsi, El Hafi, Përulsi, El Rafi, El Artësusi, El Muaziz, Ngritësi, El Mudelin, Shtrusi, El Semia, Dëgjusi, El Basir, Vështrusi, El Hakim, Gjikusi, El Adil, Idrejt, El Akifi, But, El Habir, Gjithinformori, El Halim, Përdëllimtari, El Adhim, Adhështori, El Gafur, Falisi, El Shekur, Mirnjosi, El Ali, Larti, El Kebiri, Madhe, El Hafid, Ruajtës, El Mukit, Ushqyës, El Hasip, Logarimarës, El Gjelil, Fisniku, El Kerim, Bujari, Rëkivi, Gjeluusi, El Mujiptu, Tepranusi, El Wasia, Gjithë Përfshirësi, El Hakimi, Urti, El Wedudi, Dashur, El Mejiti, Lavdishme, El Beth, Rinjallës, El Shehid, El Shmuzi, El Haki, Vërteti, El Wekil, Përkujdesës, El Kaui, Forti, El Metini, Pathyshme, El Welim, Brojtës, El Hamiti, Falendëruri, El Musi, Gjithë Njosi, El Mubdi, Nismetari, El Mujder, Kriusi, El Muhijet, Dhënsi, El Mumit, Jetëmarsi, El Haj, Ijali, El Kajumi, Përjeqme, El Wajgjit, Kreatori, Këti Universi, El Mejgjit, Indëruar, El Wahid, Ivet, Mesa, Mes, Trejmtari, El Kadir, Fuqishme, El Muk, Tediri, Gjithmonshme, El Mukadim, Nismetari, Përprasi, Dhënsi, El Muahir, Paslënsi, El Auli, Pari, El Ahri, Fundi, El Dhahiri, Dukshme, El Betini, Padukshme, El Wali, Udheqes, El Mute Ali, Gjëtërë të Sur, El Bër, Mirëbërsi, El Teueb, Pendim Pranusi, El Muntakim, Dëshkusi, El Afu, Me Katfalsi, Rauf, I Dhemshri, Me Likul Mulk. Estakfirullah, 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 Estakfirullah. Esabur, Turintare, Bismillahirrahmanirrahim. Është një moment, se më pëndjo. Baroj, ndërum, më doa shpeti thëm emrat, e po ashtë ka fundi, mbeta pa i thonë ashtu që shkom dëshirën, mi thonë, ma nga dalë, po me qenë se tha shpet për me respektu kohën e juj, e po ashtë nuk e thash ashtu... Me sa e kuptova unë, i dhe 100 emrat e Allahut. I thash 100 emrat... Në arabisht dhe në Shqip. Po, po, arabisht dhe Shqip, po. 100 emrat e Allahut, por nuk i thash... Se e bërë e këtë? Nuk i thash në mënyrën temë që unë po ta dëshirë. Mu i mullë të? Oke. Mund të ullën i tani. Po, falëndjërë. Falëndjërë. Këta... I madhë i Zotë... Nazë. Po. Qetësohu. Relaxohu. Mirë. U lodhe, mund të them që ishte për të jasaj që unë e kisha imaginu, për të jasaj që e kisha prit, dhe është ato momentet që kam e janisu në që me full me ty. Që janë duna me zgjedhë, ta shune? Në mes këtyre dyve, që i përmenda mërë të univerzofilis, shpëtimit, dhe muzikës materiale, shkatrimit. Cila zgjedhja jote? Zgjedhja ime e them publikisht, sepse unë në deri me tani kumë vepru si pas programit hynore, dhe është marrë kjo situatë, dakord. Të falur gjithë se si më prej anës tem, por e vërteta është që ne grupja Aurora, zyrtarisht, publikisht, praktikisht, si dush quane, ne sot japim fond muzikës materiale, përfundimisht.
Që do të thot? Që do të thot, ne i kemi realizuar deri me tani 10